euro shkoder ka I meter. E një këtu, me marrë ka 3-4 vetë me ecë. Në një akull, pëmë, ka bërdi. Nuk I moj mënd, po, kua ma mirë s'ka. Për shukarë. Verë dytë. Gjohen grëbari këtaj ka, që këtë ditë dikur, të parë tërë në thonë, e këna thyë, ato, Co pa ti akodit me himrën, që janë bërë që se të nuk e asa akod asë të bua, asë përësen me kësaj tokë, të ngri, të I dizot I këtë punë, së këna gjanë dojë në. Por për një amë amë jeshtë, se do të mu pregadit një me këtë punë, njërëzit janë fakara, I fje do në edhe krimen më të bukur, më të jo të ashtë, për më kërësë shpëndrim e energjinë më të e tërë. Nuk e moj me. Ja, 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 Po, ja, dhjetë e punë, po. Me ka bojnë plash dinjaja, për ditë. Po, vajtë është si ashtë. Atër, ka një shu shumë. Ka një shu shumë. Ska kënë, s'mohat me në këtë nëzëtim, këtë në këtë periud. Në është një shkorete. Ne ka bo mirë se s'ke nasë dumë. Ja, në ka punë. Ka shku të rrë qëtajtë. Donë se her pasire ka patur ndryshimet të temperaturave apo edhe reshjeve të shiut, duke se stina vjeshtës do edhe pak kohë për të ardhur. Një situatë e tillë nuk bëhet më të ngendosur vitet e fundit, ku stina vjeshtës të ngjaj si një verë dytë. Donë se jemi në ditët e para të muajit tetor, temperaturat e shënuara deri më tani janë cilësuar si më të lartë ndonjëherë nga meteorologët me 32 gradë Celsius.